45 vite më parë, këtu në burgun e Spaçit, u regjistrua dhe revolta më e madhe antikomuniste. Të burgosurit që ndodheshin në këtë kamp, për 3 ditë, kundërshtuan forcat e policisë, duke valvitur një flamur kombëtar, por pa yllin komunist. Por ajo çfarë ndodhi më pas, përveç rezistencës traditore, ishte shumë e rëndë për të burgosurit. 4 persona u pushkatuan dhe qindrat e tjerë u ridënuan me vite shtesë për revoltën e tyre. Edhe pse kanë kaluar shumë vite, dëshmitarët e asaj çfarë ndodhi gjatë 3 ditëve në burgun famkeq të Spaçit, i kanë ende të freskëta kujtimet. Që të krijoje duke qenë i burgosur, edhe programoje që të bëshe një revolt si një revolucion, nuk ishte e lehtë, po vlefi i grumulluar prej vitesh në përburgje, priste shkëndijen e parë që të shpërthente. Edhe pikrisht kjo, filloi pikrisht atëherë kur komanda vendosi që përveç ditëve të javës edhe ditë dieleve të nxishin në punë. Të thua që që spontane, jo, sepse ishte grumulluar ai mlepi, ai trajtimi që njerëzor, ishte grumulluar ai trajtimi edhe në aspektin e ushqimit, ushqimi keqë. Në aspektin e ujt, uj me acit. Ishte grumbulluar ai mlefi që familjet, një pjesë i kishin të internuar, një pjesë vinin nga të shtrisat e qpronësuara, të deklasuara. Dhe arriti një moment që menduan të gjithë në një mërus përbashët, më mirë një fundit mërshëm se sa një të mërë pa fund. Disa prej tyre ishin në listën e 100 personave që u ridënuan. Disa të tjerë arritën të shpëtojnë. Por të gjithë e kujtojnë me detaje se si nisi ajo që do të mbetej më pas në histori si Revolta e Spaçit. Për 3 ditë me radhë, komanda e burgut dhe gjithë rojet ishin ankthë. Situata po dilte nga kontrolli. Gjithçka kishte nisur nga një njeri i vetëm, Pal Zefi. Pal Zefi, i cili ishte dënuar një muaj në Biruc, se refuzoi të dilte në punë një muaj përpara, në momentin që polici hapi derën e Birucës, ai shfrytëzoi rastin dhe shpërtheu, doli nga Biruca dhe mori copë hekur dhe u drejtua qendrës së Spaçit ku ne kishin filluar domun disa se te këtu kishin një qe dhe mund të ishin ngjitur në terrac për të punuar, por shumica s'ke dal. Atëre operativi urdhroi që Pal Zefin që ta kapte palin. Ai e gjujti me hekur me dinokun. Atëu vet operativi ju afrua. Ai e gjujti me gusht operativi dhe kapel me yll i ran tok. Atëre oficer policët e pan që situata u ikën nga duart dhe u larguan nga kampi. Asnjë nuk doli në punë. Atë ditë, kur u bërë kjo gjithërdi, komanda urdhëroi që një pjesë të këtyre që u konfrontuan me policë edhe me operativin i futin Birucë. Atëherë ne tashi, me që ikë policë nga kampi, atëherë vendosëm, shkojmë t'i lirojmë ata që janë e për Birucë. Edhe u turëm, atëherë karakolli me armë qëlloj mi të burgosurit. Në këtë kohë pa kthesh turi dytë nga puna. Ata një gjonë dhe krismet e armëve, edhe me gjatë e shikirë nuk kapi plumin e një nga të burgosurit, u shpërstuin Birucët edhe ata që ishin burgosur edhe në brëndën kam. Nërkaq, edhe turi dytë kërë një gjej krismet, u hynë në kam, bilis oficiarës nuk doli fare për t'i numruar se zakonisht kërë ishin burgosurit, edhe kjo të shi krej këtë situatë që të burgosit e morën situatën dorë. Kur ka ardhë mane që ka ardhë, që ka dalë edhe turni dytë në punë, atë ditë, me 21, mane kur ka ardhë turni dytë, pe punët aty, ka dalë të në kampi jashtë. Edhe
thynë në birucat, se pali ka pas edhe një lev në dorë, që mas të hafrat e thot e kush, një hekur, shtu i shufër hekrit. Edhe ka që desht, më në i plasi, i thoshin, si i thoshin, revolt. Po që ata tonë sigurimi, tonë ushtëria, tonë policia, me që me luftu? Me vorre aty. Ishte një pjetër gjoka për e shlakut, i shkreti i plak një 70 vjesh një atë kohë, po me një guzim të pashës, kishte hypë me e dagurva të thote, binis një kusjat e mi, se përpa pushë mu atë rima, s'kam pa në herë. Të hinë kërë ju, me i fjallë, e thynin gjithë qa, bonin gjithë qa, një solidaritet i pa në një herë, petë bërgosneve, të do ujnë, se në lunë edhe ujnë. Dergotat e ujit që i mushte kush në i safa, në i san, bëllë më këqit muset, pinë edhe tjertë me i fjalli i saj, ashtu. Organizatorët duar aty gjatë ndodhisë, nuk u që e organizuar që më përpara, nuk që e para lajmëruar. Aty i dha sinjalin rjarësimi, o si të thuash, rëmbimi i palzefit i cili iku nga birusat dhe atë me njës usullën policët që ta kapnin. Neve ishim radhitur të gjithë në Soletë, si mas brigatave. Ata usullën si Shqiponia, kër i thonë fjallës që usullet atyre zogave, a i kishte një levë, arriti goditi edhe operativin, ja rëzoj kapelen poshtën në supe goditi. Usullën të tjertë, atëre u osë Theofila Gjika, një plak nga Soleta që punon të si numurus në galeri, po në i rëmbejnë në djallin tha në syton sa. Mbërritje e grupit operativ të degës së punve të brendshme nga Arësheni e shton të edhe më shumë ankthin. Në kaqë se është momenti kur në darket të 21-shit, erdhën policë nga Sheni për t'i arrestuar disa. Burgos në morën e veshtë e ahoqen nga duartë policëve të Burgosit. Kështu që do më thënë përfinimisht, revolta kishte arritur majën më të larta. Po, na prenë ujin, na prenë dhe bukën, e sigurisht mas 3 ditve. Të Burgosurit hitnin parulla, rrotë liria, jemi të pafajshëm. Por, arrestimi i Pal Zefit, njeriut që kishte ndezur shkëndijin e parë të zemërimit, duket se përkejsoj mëtej situatën. Të Burgosurit ishin bërë një force vetme, që kishte plotësisht nën kontrol pjesën e brendshme, ndërsa parullat kundër pushtetit Savinin e shtoheshin. Fillimisht kërkesat ishin për një trajtim më të mirë, sa aty që lejuar edhe ndëshkimi fizik, për kundërshtarët edhe për ata që nuk u bënë normën. Pazëndaja, filluan edhe kërkesat politike. Jemi të nuar pa faj, të mlidhet një komision, ndërkomtar që t'i kontrolloj dosjet tona, se jemi të nuar për iqë mos gjë. Pazëndaja, filluan në thirjet që të njëmë për aktuale, duham të bëhemi si Europa, poshë komunizmi, poshë diktatori dhe e përmentin edhe me veset e ti të ndyratje. Të Burgosurit madje u bënin thirje edhe ushtarve të bashkoheshin me ta. Disa u turën edhe ke zyre teknike, se zyre teknike ishin sa ata, edhe doli një i tha, s'keni pun me ata, sepse ne pse po ngrejmë në revolt, për Krishtin e kanë dhonuar, ne s'mund të bëjmë si ata për dhonuar shokët tanë. Në të gdhirë të ditës së dytë të rebelimit, të Burgosurit kishin ngritur edhe flamurin e improvizuar. Një beze në të cilën ishte vizatuar Shqiponia me dy kre. Edhe momenti më i fuqishëm, edhe që i dha ngjyrë me vërtet politike, ishte pikërisht guximi i Bedrit Çokut me Shok, që arritën t'i gjeshin një copë bezet kuqe nga jarganët e vjetër, edhe
Mersin Vlashi, me këmboj këpus të zeza, bën Shqiponjën. Edhe, me një shkop, e njëtën në majtë të 43, flamurin e kuq të Shqiponjës. Pajull. Bilës thonë të mikjeve, ca të më fshatarë që ishë në vëtë zonë, unë nga zlyën kur panë që flamuri i Skënderbeut, i Smail Qemali, të më thënë, të lojtë valonte me kodrat e spacit. Unë e flamurin pa yllë një atëherë, avun për pare në herë me i fjarë. Si e realizuar? Ate e bonin me një qarshaft kush e gjetë ndikun, më dhe me pikturu një Mersin Vlashi, se ishte si piktur kështu amatar. Boni Shqiponjën pa yllë, edhe e vunin darë atje, nërmjet dy palateve me i shkop, atë, edhe roj e ka bon shajp sa hiti me nërës qokon. Për shkallëzimi i situatës, kishte detyruar edhe zvendës ministrin e brendshëm të kohës, që nga Tirana të shkonte në Spaç. Mas tre ditëve, vjen Peqar Sheu, ishte zvendës ministrin brendshëm, mi për nërmjet parullave, ishte edhe që nuk përnojnë galeri. Ata si këshin qarta la, qa karakteri kishte, më sval, janë këta që nuk do në dalin punë, edhe Fëqërsheu tha, qa adhi keni, si e keni punë, qa thoshim du ministrin, më thoshim ka dërgu mu, ministri, qa thoshim du më kry ministrin. E nese, përfundimisht, Hajro Pashaj, që ishte nga fshatit, ti shikoj, tha, Fëqërsheu tha, tim ke poshtuar babani, tha. E di këtë më poshtë të shdo mua, tha. E patët mirë, tha, me Jugoslavet e Prishtit, tha. Edhe me Rosinë e Prishtit. Atere, ishte viti 73, ishte vizita e Nixonit në Kinë. Edhe me Kinën po e Prishtit. A, tha, ju pasin probleme politike, tha. S'kam punë ma me ju, tha. Edhe, iku Feqori. Po, aty jam ma irdhën që nga zvendës ministrë që Feqorësim. Aji e drejton të operacionin. Korpës i Burrellit e shtëcim të gjithu për me tre rethime në nëmbremje, qikonim tre rath me zjarë në përkodrët. Keni parasysh që Spaçit kujtona të ferin e tante si hinë kishte, dhe të rotu malet kishte dhe prejtë. Dhe e qikonim dritat e makinave që vinë natën, vetëm me hekura dhe me zingjirë mund e qjerë dhe dy makina. Pavarësisht rezistencës treditore, revolta u shtyp. Organizatorët dhe pjesëmarrësit u prangosën sërish dhe u dërguan në hetuesi. Ata ju nënshtruan kalvarit të gjatë të torturave. U kërkoi shpjegim për atë çfarë ndodhi, nëse kishte pasur ose jo bashkëpunim edhe me personat tjerë jashtë burgut. Në kanë transportu me disa makina ushtarake, të lidhën me hekura Gjermane dhe me litarë nërmjetë. Edhe në kanë qurë në burgun e ri Tiranës, që është tek arkivi i shtetit. Aty një 10 ditë hetusi speciale. Hetusit ishin nga më të kualifikumit që kishte Ministria e Brendshme, Drejtora Sigurimit, Kryetar Degsh, e tjerë, një atmosferë shumë nderë. Çfarë tortura është për ka shumë përdojnë? Ja, atmosfera ishte më tepër. Unë të them drejtën duhet me kenë korrekt me vetveten, me nërgjegjen të eme që mu asë më ka ofendu kush, asë më ka përdorë dhunë, janë monu me metodat tjera që me më dzjerë, ja, por nuk ka rezultu që kam kënë pjesë mars, unë vetëm jam arrestu si opinion. Edhe, a i tha, kena karta bjangë, tha nga shoku e në verë, tha me ma qëtë duëm, tha në rju. E gjithë historia ishte që a mërë pjesë në një organizatë politike aty mërëna për mërëna. Gja që cilin unë kam qenë indiferent për disa shkaqe që
Ndoshta në rallë të atyne kishte edhe njerëz të infiltruar sigurimi, kështu që ishte e kotë. Por kur na kanë çuar atë ditë, na kanë vënë makinë si më kanë thënë, shturat. E polici kalota edhe me kom në për mund për me shku në fund makinës atje. Nuk po egzagerim atje. Ishte zeti madh i dill për vlus, ka shku me rrugës edhe natë gazep shtu të lidhën me hekra. Edhe na futën na për Biruca atje të kanë burgun e ri, që i thoshin, një aty bërin asaj arshiv shtetit, edhe hapen qesmet e ujit, si mundi qesmet pe bëru të u, një që kja ishte, ata këshin metoda, që ishin mësum, me që unë për veti kam kalu një atë që i thoshin pi uj, edhe të vdes, absolutisht nuk ishte në i gjanë, vështëm pi uj njëherë, kja ka kënë torturë. Në lanën bëj e kipa ujë, ma në e dikur në lanën ujë me pime. Vesëm ishte të merë i mëth pa ujë, njerëju me gjithë shanë është. Në arrestuan gjithë naktë, atere, operative me fëqarsheun, me një listë në dorë, masi në arrestuan në oborin naktë, në lidhen me kazana me zinxhirë. Policët që kaloshim dy nga dy në vishin zinxhirat gjithëve. Atere operativi me gjithë fëqarsheun, lezoshin listat e nërkaqë, dilte një emrën, dilte e tjere, kërë vëpë, në gjopë edhe emrën tim. Mi hoqë zinxhirët, atë telat edhe në voni zinxhirët. Në hypër në kamion, në një zis, në lidhën militarët gjithëve një nga një, kështu se që ishë, mishin nga 23 vete ata, edhe në arqunë në Tiranë, ati fëdoj të sija. Jetësia ishe sa me lasyt, sepse ne ishim të saktuar këtë dënoshim, po gjoja për plëtsuar ato firmet e gjera. Po është një moment e tusi, ka që e sifim duke t'ishte, i thë dhe i shokit vetë, pasën kemë budalejnë t'a fa, qildoshti tu me me të shëhën, dhe vine me me të shëhën t'ja, dhe ju shëzduk t'a nga fakja dhe dheo, ju pasën një budalejnë farë, dhe mën edhe e tusi kështë e frikë me me të shëhën. Aty në marin edhe në qojnë në rëshen, së të bërë gjyqi. Unë duke me nduar se me datë një 21 maj, këshëm bërë takim, edhe këshëm dënuar 8 vjetë, këshëm bërë 3, këshëm dhe 5, thashë nuk të të tregoj nënës që jam dënuar prapë, se e këshë një shpesë, i shëmë shuvarë. Edhe s'kam për të tregoj që jam dënuar prapë, me shpesë në saj. Po në nash nënë, ajo, këshëm marë veshë jam pushlatuar në disa edhe njësa për spaqë. Spaqë i shërëthuar me ushtrijem, i thëmë, mërë, du të bjarin, së është këtu, për ku, shkonë në Tiranë. Nese njështë dhe shkreta në Tiranë. Në Tiranë, sa frosh, jo, për është këtu, për së është këtu, është në rëshen. Pa që ka përshëtuar, thëse, spaqë nuk qega, në rëshen nuk qega, këtu, në Tiranë nuk qega, edhe njështë për në rëshen. Jam në salë në gjyqit, një gjoj ullërimin e një nane, më duke si zërë në nështimin në rrugë të rëshenit. I themi shokut më duke, të kam bërë veshët, ishte nëna ime e kështë bërë një pak më të vogël. Në qofës të ma pranojnë, është gjallë, në qofës të se pranojnë, e pasën përshatuar. Të drejten për të qurat pakun e vogël, ishte kryetari i gjyqit, a i dha të drejten në fund. Nëse në vitet e para të demokracisë u bë gjithçka për të shkatruar çdo shenjë që rikujtonte komunizmin si shprehje e revoltës së brendshme, sot vëmendja është kthyer sërish tek ajo periudhë. Në Spaç, edhe pse shumë larg modeleve të ngjashme në Europë, kanë filluar të hidhen hapat e parë të ndërtimit të një muzeu për t'i treguar brezave të rinj, por edhe të huajve, atë çfarë ishte në gjendje të bënte regjimi komunist në Shqipëri. ...25 vjetori i përkujtimit të revoltës
e cila i kushtoi jetën Skënder Dajës, Pal Zefit, Dervish Shpekës dhe Hajru Pashajt, ndërsa qindra të tjerë u dënuan me 10 vite burg, veç ceremonisë së zhvilluar në Spaç, përkoi edhe me publikimin e dosjes për këtë ngjarje. Të tjera dokumente hedhin dritë mbi historinë famkeqe të burgut prej themelimit në vitin 1968 e deri në mbylljen e tij me shembjen e komunizmit. Edhe është më vërtet ta keq që këto njerëz të cilët bënë këtë akt heroik sot janë pa një varkë. Edhe familjarët e tyre nuk kanë mund të quajmë satisfaksionin e një varri të paktën. Kjo është për të ardhur keq. Ne dosin e vërteta se çfarë ka ndodhë është marrë vesh mas 90, sigurisht sepse dosit ka qenë me një mbyllje hermetike. Me gjithë atër ne që ishim në përkambe e kemi marrë vesh se qëfar ka nëhodhë nga njerëzit që kishin fëmijët e tyne apo pjestarët familjes në burgun e Spaqit. Me gjithë atër në gjarja ta manë se qëfar ka nëhodhë aty është marrë mas në dhejtë, dhe sidomos me tashime e krijimin e këti institucionit tonë, sepse edhe mas në dhejtë dosja e sigurimit, e përgatitur nga sigurimi i shtetit, bëhem mundur me u hap vetëm tashti, mbas krimit të institucionit tonë. Ndërsa dosjet gjyqësore hetimore janë pa nga burgosmit, nga të interesumit që në natë të dyshin. Në 1973, të burgosurit politik në Spaç kërkuan me forcë atë që studentët do të bëni në realitet afro 17 vjetë më pas. Edhe pse nuk patën të njëtin fatë dhe nuk arritën të shëndronin Shqipërinë si gjithë Europa që në atë kohë, thirrja e tyre e bashkuar me atë të studentve të dhjetorit 1990 ngjan aktuale ende sot. Edhe pse jo më të rrethuar me tela me gjëmba, apo në nënshtypjen e një prej diktaturave më të egra, sot shqiptarët kanë ende të njëjtën ëndër, Europën.